38. Këshilli Bashkiak ka miratuar me 38 vota pro projekt vendimin për heqjen nga inventari i bashkisë i pasurisë truall, mbi të cilin Agjencia e Legalizimit do të veprojë për legalizimin e ndërtimeve pa leje. Zonë e shpallur informale me vendim të Këshillit Kombëtar të Territorit nr. 2 në datë 30/12/2015. Banorët kanë kryer detyrimet ndaj shtetit, tha kryetari i grupit të këshilltarëve të Partisë Socialiste Argjile Mishtaku, ndërsa kërkoi konsensus të gjitha palëve lidhur me votimin e këtij projekt vendimi. Legalizimin e shtëpive të tyre, pasi anëve banorëve kanë mbushur detyrimet e tyre, kanë paguar detyrimet ndaj shtetit, kanë lidhur kontratë me agrimin dhe kanë paguar lekët për kontroll, dhe vetëm pjesa që ka bashkia në pronë në inventarin e kësaj zone kadastrale, vetëm pra pjesë ta banorët nuk i kanë legalizuar akoma. Për shkak të këtij pretendimi që ne do t'i raportojmë. Ky pretendim bën dispozicion gjithë parcelët ndërtimore institucionit pranë dhe kemi që të bëjë legalizimin dhe formalizimin e të gjithë ndërtesave dhe banesave që janë ndërtuar në zonë, njëkohësisht drejtë qytetarëve drejtë për të marrë punën e tyre të legalizojnë punën e tyre, të cilët me mund nga njerëz ka vite që ka viti 2008 ka nisë procesi legalizimit e deri sot, nuk ka mund të bëjnë legalizimin e pronës të tyre. Aq më tepër që kjo ka një rëndësi shumë të madhe edhe për ekonominë vendore, sepse formalizon ekonominë e qytetarëve, formalizon ekonominë këto prona futen në tregun ekonomik. Çdo qytetar ka drejtën ta trashëgojë, ta vlejë, ta shesi apo ta vendosë në korrelator për investimet e tyre të mëdha. Prandaj, ftoj gjithë qytetarët të ndihmojnë drejtë. Pajisje të atyre politike, ta votojmë të prezidenti, ndosë i vendimit, shkak të mos pjesëmarrjes në bota të mbledhjes së kaluar, do duhet që me konsensus të gjithë ta miratojmë të preventivë dhe qytetarët të japin atë që kanë kuptuar në gjithë. Qëndrimin pro projekt vendimit e shprehur dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nëpërmjet kryetares së grupit Arta Luçaj. Në kundërshtim me vendimin që ne kemi marrë si grup, ne me grupin e BSI-s, po i bëhoj edhe të parë qytetarëve, sepse ne kemi drejtuar takime, edhe të para jush, ne jemi pro vendimin. Shkak të datës ligjore, por nuk duhet jemi pendencë për zhvillimin e kësaj zone dhe kërkojmë nga bashkia që paraqitet necesara në buxhet për investimin të kryeshëm të zonë. Këshilltarët e djathtë kanë denoncuar se kjo është thjesht fushat elektorale ndërsa legalizimet janë bërë selektive. Gjithsesi, grupi i këshilltarëve të djathtë ka votuar këtë vendim në të mirë të qytetarëve. Numrat ishin pjesa e fundit e mbledhjes së kaluar. Është kërkuar që ato harta që ju keni mbrapa zonja kryetare të paraqiteshin edhe në mbledhjen e kaluar, sepse ai projekt vendim ka qenë jo i plot. E me gjitha tonë duhet t'i bëjmë e dje këta zotrin që janë këtu dhe që kanë ardhur dhe shumë mirë kanë për që kanë ardhur dhe liftoj të vinë sa e që tjetë e mundur që këtu kjo administrat, ky kryetar bashkie para disa mbledhjesh ka sjell në mënyrë selektive disa familje dhe u ka bërë legalizim. Sot po ashesin në prag të fushatës elektorale si një veprim që po vini ju këtu dhe po e kërkoni, por në të vërtet në mënyrë selektive ky kryetar bashkie që buzëqesh dhe që ju e shikoni të gjithë, edhe me mënyrës e si sillet me këshilltarët që janë të votuarit e qytetit, në mënyrë selektive ka bërë legalizime. Pra, ky këshill ka votuar që t'iqet nga inventari i bashkisë për disa familje në mënyrë selektive. Dhe jo siç ka ardhur sot ky projekt vendim, me gjithë ato që ju shikoni atje, e me gjithë ato duhet të bëjmë dije se ne si këshilltar Partisë Demokratike kemi hartuar këtë ligj kur kemi qenë pushtet, ku kemi dhënë të drejtën që ju të bëni vetë deklarime dhe ti legalizoni ato shtëpi dhe këta zotëri sot u ashesi si në një gjë të madhe, kur nuk ka as pronar aty për të thënë të vërtetën, po është bashkia. Kjo do mjaftonte që në mbledhjen e kaluar kur këta zotërin kanë sjellë në mënyrë selektive për pajisur disa atje që u kanë interesuar tyre, që të vinin qartë dhe ju sot do i kishit marrë lejen e legalizimit. Zonja kryetare, grupi i këshilltarëve të Partisë Demokratike do ta votojë këtë projekt vendim. Jemi dakord që të hiqet nga inventari i bashkisë, gjithashtu administrata në këtë moment do duhet të kishte sjellë dhe planin e përgjithshëm të qytetit, planin rregullues të qytetit. Që këta zotëri të dinë se çfarë do të ndodhë atje, se nesër mund të prishën apartamentet tyre dhe banesat, edhe pasaj ta kapin veshin. Dakor? Vendimi i aprovuar në unanimitet nga forcat politike në Këshillin Bashkiak është përshëndetur nga kryetari i Bashkisë Dritan Leli, i cili tha se ky vendim për të ngjyrave politike është një shërbim ndaj qytetarëve. Pas shumë diskutimesh, miraton dhe
aprovo atë që ju keni të drejtë dhe e meritoni. Ju faleminderit që ishi këtu. Unë nuk di se çfarë force politike besoni ju të gjithë keni aty. Mund të jenë majtë të djathtë, të LSI-s, të Partisë Demokristane, të çdo partie tjetër dhe çdo force politike në Shqipëri. Ajo që unë dua të them të gjithëve është një gjë e thjeshtë, ju jeni qytetarë të Vlorës. Jetoni këtu dhe pavarësisht se zotëria pak më parë atë që ju bë të quajë krim, unë nuk e quaj krim sepse kushtet tranzicioni shumë gjëra ju detyruan që të vini të ndërtoni pa lejë. Të gjithë juve, këshilltarëve, çdo njerit, kundër me çdo diskutim që pati, unë kam një falënderim të madh për secilin. Kam një falënderim të madh sepse pavarësisht ngjyrave politike që përpiqet gjithkush që t'i japi një të drejtë që qytetarëve sot ja u garanton ligji, pavarësisht se gjithkush mund të bëj komente në punën e bashkisë ose jo, unë dua t'ju them të gjithëve thjesht një gjë. Ne punojmë të gjithë së bashku në fund fare për një qëllim, për të shërbyer qytetarëve tanë, të cilët kanë të drejtën e tyre të zgjedhin, të votojnë dhe nuk janë këto vendime që i bëjnë të ndryshojnë mendjen. Thjesht korrektesa jonë bën që ata të jenë të drejtuar dhe të dinë të bëjnë zgjedhjen e duhur. Unë ju falenderoj gjithë këshilltarët që votuat për këtë projektim kaq të rëndësishëm dhe njëkohësisht ju uroj juve të gjithë qytetarët e asaj zone të gëzoni shtëpitë tuaj që shumë shpejt procedura legalizimit do të përfundojë. Faleminderit që erdhët sot këtu, faleminderit që keni ngritur zërin, faleminderit që nuk keni pushuar kurrë së kërkuarit të drejtën tuaj, të cilën me ndihmën edhe të gjithë këshilltarëve të Këshillit Bashkiak Vlorë, të cilët i falenderoj pavarësisht të ndryshimeve politike që kanë secili për këtë vepër të madhe në favor të jetës, në favor të trashëgimisë për fëmijët tuaj, për të ardhmen tuaj. Faleminderit gjithëve. Faleminderit.